Opozita ka fituar zgjedhjet e parakoshme parlamentare në Kosovë. Lëvizja vetëvendosje qëndron në vend të parë dhe ka marrë mbi 200.000 vota ose 25.6%. Pas vetëvendosjes në rend të dytë me një diferencë të jetë ngushtë, radhitet Lëvizja Demokratike e Kosovës. LDK-ja deri më tani ka marrë 194.778 vota ose 24.8%. Në rend të tretë, ndërkaq është partia udhëhequr nga Kadri Veseli, PDK-ja, e cila ka marrë 21% ose 164.930 vota. Ndërsa në vend të katërt është koalicioni AAK-PSD i Ramush Haradinajt, që ka vetëm 11%. Ndërsa koalicioni Nisma, AKR-PD i Fatmir Limajt dhe Bexhet Pasollit nuk ka kaluar pragun. Ndarja e numrit të deputetëve në bazë të votave të fituara nga partitë dhe koalicionet në zgjedhjet e 6 shtetorit, sipas votave të numëruara deri më tani nga KQZ-ja, rezulton të jetë e tillë. Vetëvendosja do të ketë një deputet më shumë se LDK dhe në rastin e një koalicioni pas zgjedhor, së bashku do të kenë 61 deputet për të formuar shumicën në parlament. PDK-ja do të ketë 25 deputet dhe kreu i kësaj partie, Kadri Veseli, ka deklaruar se do të kalojë në opozitë. Në bazë të votave të numëruara deri më tani, koalicioni mes Nismës, AKR-s dhe PD-s ka marrë 4.90% të votave, konkretisht 38.013 vota. Me këtë rezultat, gjasat janë që ky koalicion të mos e kaloj pragun zgjedhor dhe për rrjedhoj, votat e tyre ndahen proporcionalisht tek partitë që e kanë kaluar pragun. Ndërkohë, në qendrën e numërimit dhe rezultateve pritet që brenda disa ditëve të mbyllet numërimi i votave me kusht, personave me nevoja të veçanta dhe vota që kanë arritur përmes postës. Sipas Valmire Lezit, aktualisht KQZ nuk i ka të dhëna se sa persona me nevoja të veçanta e kanë shfrytëzuar të drejtën e tyre, apo sa është numri i votave me kusht. Nuk i kemi të dhëna se sa është shfrytëzuar kjo mundësi, ne kemi vetëm të dhëna se sa ka qenë numri i personave të regjistruar që kanë kërkuar këtë mënyrë të votimit. Krahas pranimit të këtij materiali, po bëhet edhe skanimi i listave përfundimtare të votuesve nga vend votime të cilat pranohen. Ky proces është i domosdoshëm para se të nisim në një fazë të mëvonshme edhe numërimin e votave me kusht dhe votave të personave me nevoja të veçanta. Kandidatja për kryeministre e LDK-s, Vjosa Osmani, ka deklaruar se pasi të numërohet edhe vota e fundit, mund të flitet për koalicione pasgjedhore, pasi pritet të numërohen dhe votat e diasporës. Vjosa Osmani është prehur se cili do qoftë rezultati zgjedhjeve, LDK do ta pranojë.